Mirë se vini në kanalin Alba Story. Përshëndetje. Jam Rita dhe jam 32 vjeçare dhe jam e martuar. Dua të ju tregoj një histori time. Si vajzë e re, unë pëlqeja djem të ndryshëm. Por asnjëherë nuk isha lidhur me askënd. Sepse nëna më kishte mësuar që vajza duhet të jetë e ndershme dhe nuk duhet të bëhet e askujt deri në martesë. Ashtu veprova edhe unë, derisa u martova. Tani jam e martuar në Tetovë, por burri im është jashtë në Zvicër. Dhe unë rri më shumë tek prendret e me, se sa tek familia e burret. Pasi ai ka vetëm vëllezërit që janë të martuar, dhe motrën e ti. Prandaj më duket se jam e tepërt vetëm atje pa burrin tem. Burri është duke mi rregulluar dokumentat që unë të shkoj sa më parë prantij. Pasi që i ku burri në Zvicar, një komshi ma vori syren. Dhe sa herë që shkoja në dyqan, më ndalonte në rrugë. Dhe më thoshte që të pim nga një kafe bashkë. Por unë asnjëherë nuk pranoja. Dhe një ditë dola që të shkoja tek nana. Ishte verë. Dhe vesha një fustan, por ishte shumë i ngushtë. Dola në stacion të presja autobusin për në Ferizaj. Dhe vetëm kur u ndal vetura, ishte ajo. Më tha eja të dërgoj tek autobuse. Unë njëherë nguraja, por më pas pranova dhe u futa në veturë. Më pyeti ku do të shkosh, i tregova që në Ferizaj tek nëna ime. Më tha edhe on atje shkoj. Mundem të dërgoj on atje. Duke vozitor e pash që nuk ishte rruga andej për në Ferizaj. Dhe i thash ku po shkon. Më tha të pim kafe bashkë dhe pastaj të dërgoj atje. Hyri në një mal dhe ndali veturën tek një vilë malore që ishte ndërtuar nga druri dhe më tha zbret të pim kafen këto. U zbrita e hapi derën dhe nuk ishte askush aty. E pyeta se kujt është kjo vilë dhe më tha e imja. Më bëri kafen dhe filloi të më prek në këmbë. Unë i thash mos më prek, tha nuk do të të lëshoj sot pa ta kryer atë punën. Unë ngrita në këmbë dhe a e më kapi me njëherë dhe më vuri tek muri. Më ktheu nga mbrapa dhe filloj të më pothe. Unë rezistoja, mundohesha të largohem dhe i thash, do të të lajmëroj në polici nëse nuk më lëshon me njëherë. A i më tha nuk më interesan, as nuk më bëhet vonë, se sot unë do të kryej atë punën shumë fort ty. Me një rëndor, a i më mbante, ndërsa me tjetrën, e leshoj poshtë dhe mi hoqe të pashtmet. Unë ende mundohesha të largoja dhe përtesja, kur për një qast mu ofrua diçka i fort të gzogu em.
Nuk e di se se i hoqi rrobat, por ishte para gjë në trop. Dhe e, shkopi i fort ishte shkopi i ti, filloj të më prek në këmbë me shkap, dhe nga njëherë u mundoj këtë të më fos. Por unë gjithmonë mundohesha dhe i jetja, kur për një qast më shtrëngoj më fart. Dhe me njëherë shkopi i ti që kanë u fot në mua. Nuk hyri i tëri, sepse ishte aq i trash. Sa që nuk mundet të ma fos, e nëzori, dhe me lëngun e goja së ti, e bëri pak të lëngshëm, dhe sërish ma afroje të gëzogu e. Unë nuk doja që të ma foste, por a e nuk më ndëgjoje, dhe më në fond, pas që mundimeve, a e ja arriti. Ma futi fort dhe mbajti mbrenda. Pa e lëvizur fare. Kur ma futi, unë u dërzova dhe unë dala së bërtiturit. Filoj të ma bëjat punën. Në fillem nga dal, dhe unë filova që të bërtas, por tani nga kënaqësia. Pasi më kënaqëte, a i shkop gjigant. Kur më po që u qetësova më kapi dhe më hodhi me njëherë në shtrat. Më pas filloi që të ma bëja punën edhe më shumë. Aq shumë, sa që unë bërtesja me të madhe. Ma bënda atë punën pa mas dhe zgjati diku rreth 30 minuta. Filoj të bërteste dhe aje dhe kuptova që dhe aje po derdhej. I thash mas në mua, aje nuk undal fare dhe më mbushi zogun plot me lëng. U zgjuam duke u futur dhe pas pak kohë më dërgoi deri në Ferizaj. Tani ende e bëja punën me të. Sepse ma bëri mirë dhe nuk janë dalë datë më. Për të ndjekur historitë tjera, bëjeni kanalin subscribe.